Për herë të parë në Shqipëri, pacientët me dëmtime të shtyllës kurrizore do të mund të përfitojnë protezat arsish falas dhe me një standard cilësor teje të lartë. Ky shërbim ka filluar të ofrohet prej 2 javësh në Spitalin Universitar të Traumës, ku janë realizuar me sukses të plot dhe 5 ndërhyrjet e para. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ishte në mjediset e spitalit, ku takoi nga afër 2 prej pacientëve që kanë realizuar ndërhyrjet. Jemi 400 milion në vit, 400 milion të traumë dhe 500 milion të shërbimi universitari ortopedisë, 1.2 miliard, vetëm në këtë spital, që është qëndra kombëtare e traumës vendit, financojmë të vit proteze. Dhe është pjesë e financimit për 1.8 miliard që është në gjithë vendin. Kreu i Shëndetësisë solli edhe një herë në vëmendje investimet që po bëhen në Spitalin Universitar të Traumës, duke theksuar se në pranverë do të jenë gati edhe mjediset e rikonstruktuara të fizioterapistëve të këtij spitali, ku të sëmurët do të kenë mundësi të bëjnë më shpejt edhe fazën e rikuperimit.